Ulimërmë, shisiki. Lënë më shumë. Ulimërmë, shisiki. Ja, më edhe si di vetë. Çale. Po çeshja? Çeshja, po çeshi. Kur kjo tokë ishte e gjyshit tem, ne gjithmonë e linim hapur rrugën për fshatin. Nuk mundesh ta myllësh rrugën. Kush do të më ndal? S'ke bole. Nik, ku je më Nik? Në ardhë në shpi, po e shkoj prapë moci. Shtrohen benzjet me kohenu, masanena me rëmplis. Më guzën më me nëzirë komën për jashtë, a mërë vesh! Këtu të djollë signa posë këtos. Gjësh gjithë këndet në minutë. Edhe mund ka marrë mali shumë për të ta një. Duhet të marrë shmushën, ryshe zene se se ke hiqë. Unë edhe gjyshyë të vendosëm që nesër ti keme vazhdo me shpëndatë bukërë. Shko polici, që se i papashë më të t'lirojnë. Kjo të është keni me shqitë babën? Familjen teme. Shvenimi ti.